Bo. Hajde ti rana dhe një. Hajde ti rana dhe një. Bam bam. Ba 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 si e shkatat nisur. Boni gati se erdhëm. Tani ndajni mendjen ku do zbrisni, se unë në qendër nuk futem dot. Nuk i kam bërë akoma kolaudimi. Po ne i bjem nga UNAZA. Kështu që mund të lë te Zogu Zi ose te Pallati me Shigjeta. Dakord. Mos të shikoj më të dalësh këtu që në mëngjes të më marrësh mua pasagjerët. Po të bë. Ç'a do këtu një? Po të bëjmë nga një lekë dhe ne apo. Dgjoj këtu ti shoku. E parë punës ti duhet të shkosh në bashki të licencohesh. Duhet licencë, Bobi. Ç'a jemi ne? Shikoj si jemi të gjithë me të verdh, me uniformë.